tryezës, mendimi shumë modest është, me këtë pikën e parë nuk duhet nga trojët fare. Mendoj unë. Nuk në lejohet sepse nuk e dim. Sepse ka dhe një rrethan, që besoj mjekët mund të ma konfirmoj, që doktori përkatës që shënon shkakun e vdekjes në certifikatën përkatëse, është aq sovran sa që ka dhe një përgjegjësi jo të vogël, por ka penale me të. Si quhet raport mjeko-ligjor? Mjeko-ligjor. Është përgjegjësi penale e atij që e firmos. E firmos që X-i vdiq për këtë arsye. Dhe me që unë mendoj që nuk mund ta diskutojmë as aspektin e mjekut të qenit sovran të tij për të vënë atë diagnozë që ai mendon, por as anën profesionale të tij sepse ka vënë këtë diagnozë, unë mendoj që ne na sjell këtu të paktën ne gazetarëve, komentatorëve na sjell këtu aspekti i dytë. Aspektin e parë, siç e tha dhe mjekja më e nderuar nga Gjermania, siç e thot doktor Gjergji këtu, nuk e ka zgjidhur dot askush, sepse ku fillon e para dhe ku mbaron e dyta. Sepse i bëra një pyetje form batute Jack Market, po mendoj që është ka një dozë vërtetë. Ai tha kur të vret pushka s'ka rëndësi se je pak edhe me alergji. Jo, vdes nga hemorragjia apo vdes nga plumbi. Problemi është kur pushka del huq dhe ti vdes nga frika nga se ke vdek. Domethën, problemi këtu është që këtë se ka gjetë askush dhe realisht në qoftë se OBSH-ja ndryshon udhëzimet brenda harkut 10 muajve, 2 herë, në qoftë se 12 gusht, siç ne kemi mundur ta besoj edhe ta ndajmë dhe ta shohim me njëri tjetrin. Britania Madhe heq brenda ditës 12% të listës së vdekurve. 5000 vet, po. Sepse thot ka ndryshuar metodologjia e kalkulimit tyre, atëherë unë mendoj që kjo pika parë nuk ka diskutim jashtë rrethëve kompetente për ta bërë këtë lloj debati dhe diskutimi. Mund të bëjmë komente, po besoj se është shumë e mundshme që të fillojmë dhe t'ia fusim dhe kot. Për sa i përket pikës dytë, atëherë pika e dytë këtu pastaj futet drejtësia, këtu futet politika, këtu futet fushata, këtu futet gjithë. Lulzim Basha, Edi Rama, gjithë janë brenda këtu. Po unë ngrej për pikën e dytë, ngrej vetëm një pyetje dhe një dilemë, që nuk e mund të përshtoj asgjë. Për sa kohë që është një akuzë, ne nuk kemi drejtë themi asgjë është e vërtet, asgjë është false, për sa kohë që nuk është zbuluar nëse është kështu ose ashtu. Unë bëj vetëm një pyetje. Gjithë marka ngriti një pyetje. Pse, ose më tha, bërë një përfundim në formë pyetje retorike. Që pse mos përdoren politikisht? Mund përdoren politikisht? Atere, më falë. Edhe Rama përdori politikisht për të sensibilizuar opinionin. Ndoshta, me që po e fusë në klapa, unë qëllimin e mirë që njerëzit ti friksoheshin e saj që po vinte, nxori ca pamje nga që ta e nga Spanja, po në fakt që nga Algjeria, nxori ca në ca arkivole në rrugte Italis apo të Amerikës, pra dhe aje përdor, ku nërshon përdorimi politik nga i Ramës, nga aje që temi përbëm Basha sot, ku me drejtë të gjithë marre, mund edhe të sensibilizojmë më tepër autoritetet tjenë më të kujdesme për menaxhimin e situatës. Me fjalë të tjera, siç kolegët kanë drejtë të dyshojnë se Pipero dhe tjerët pësojnë trysni që të flasin mirë dhe të flasin si çdo qeveria, ashtu dhe tjerët kanë drejtë thonë që Lulzim Basha teoremës tamponave dhe gjithë teorisë ti të një shteti që s'ka bërë atë që duhet për Covidin, po mundohet i shtojë ca të vdekur. Sepse është rrinë të dyja, apo jo? Si që të parët mund t'jenë sugestionuar të tjere tjere me gjitha to që ne i dim, se janë punojnë shtetin fundit, ashtu dhe rastin e dytë mund t'kemi një opozit të cilës nuk i dalin të tegurit. Mund them, sepse kjo realisht, kjo duhet provuar. Në qovë se ka prova, në mbyllet gojat gjithve dhe ne që kemi dyshime tona, edhe tjere që mund t'kemi dyshime ndryshe, të gjithve i mbyllet goja tek prova ose mos prova. Pra ndaj unë për them që këtu kemi një fjalla ime kundër fjallës tënde, opozita që thot se ka provat absolutisht duhet i qoj një orë më parë në prokurori, të tregoj që lista e gjatë me certifikata vdekje, ku e nënvizoj dhe njerë, mjekët janë ligjërisht përgjegjës, se kanë vënë firmën të ajo kartet. Kanë shkuar si tila në morgë, pra janë bërë dalje këta persona nga lista e gjallëve, dhe
nga kjo list është marrë rregullisht një porcion në komunikata zyrtare dhe është zvogëluar numri artificialisht. Në qoftë se është kjo, atëherë është shumë ajo pjesa parë, pastaj aty po lëvoja. Se gjejmë dot me këtu. Tani këtu ka për debatuar me Skënderin, ka një problem se ne nuk mund të na imponohet e para diktatura e teknokratëve, se shpeshherë në emër të profesionalizmit të teknokratëve na është mbyllur goja ne si qytetarë që nuk jemi ekspert, po që kemi një bon sens. Historia jonë është e gjitha mbushur kështu. Mjaft të të përmend se sa herë si është po dalë një temë tjetër, po është e lidhur me këtë, është shkatërruar Tirana nga arkitektë dhe profesionistë dhe na thoni mos flisni se kjo është punë e arkitektëve dhe profesionistëve, urbanistëve. Apo jo. U prish teatri. Shiko, u prish teatri, më fal, ngjan. U prish teatri dhe u firmos nga instituti i çaj ishte ai instituti që nuk duhet prish